Lihet në burg kryetari dhomës avokatisë së Korçës, Arben Lena. Mësuesen në hetim për këtë çështje është edhe një gjyqtar i Korçës, i cili sipas burimeve ka qenë pjesë e gjykatës së apelit Korç. Në seancën për caktimin e masës, avokati i njohur mësohet të ketë mohuar akuzat e ngritura ndaj tij, duke pretenduar se arrestimi i tij është i pabazuar. Lena akuzohet si pjesë e grupit të 5 personave që tentuan të korruptonin me 5000 euro gjyqtarët e apelit të Korçës për të liruar nga paraburgimi Bledar Kozici, i arrestuar për trafikim refugjatësh.